I ftuar në një emision ka qenë Redoni, ish konkurrenti i shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Gjatë intervistës, ai u pyet në lidhje me raportin e tij me Eglin, si dhe për një mesazh të dërguar që u shfaq në emër të tij. I pyetur për marrëdhënien e tij me Eglin brenda shtëpisë, Redoni u shpreh se për shkak të kohës së shkurtër që kaloi në lojë, ai arriti të krijojë një raport të vetëm dhe ky ishte me Eglin. Eksperienca ime aty ka qenë vetëm 5 ditë. Për shkak që kanë qenë vetëm 5 ditë, kam krijuar vetëm një raport. Me Eglin unë jam tip besnik, kështu tipi jam. Kur të krijoj një raport me dikë, me të gjitha të këqijat ta mbështes, kështu që Egli është më e fortë aty, u shpreh ai. Një nga temat më të diskutuara ishte një mesazh që u shfaq në shtëpinë më të famshme në Shqipëri në emër të Redonit. Mesazhi ishte për Eglin dhe thoshte: "Syt janë pasqyra e shpirtit tënd të bukur. Të lutem, mos lejo të venitit shkëlqimi që reflektohet në to. Kjo eksperiencë do të mbarojë dhe unë mezi pres të takoj." Kur u pyet për të çështje, Redoni reagoi me habi dhe mori çdo përfshirje në mesazh, duke thënë se dikush kishte përdorur emrin e tij pa dijeninë e tij. Për hir të vërtetës nuk kam çuar mesazh, nuk kam qenë unë ai, por nëse është përdorur emrin për diçka pozitive, atëherë s'kam asgjë kundër. Më ka ardhur keq që është përdorur emri im në atë aspekt, që mund të më dëmtojë ndonjë raport që mund të kem duke e krijuar, deklaroi ai, duke nënkuptuar se është në një njohje të re.